Bregdeti i Shëngjinit është ndotur nga një sasie konsiderueshme nafte. Burime bëjnë me dije se një sasie madhe nafte është derdhur në det, duke krijuar një ndotje të madhe dhe arom të rënd në zonën e plazhit. Nga verifikimet në terren duke ndotja nga hidrokarburet në të paktën 1 kilometër në Bregdet. Pasi e mësuan nga mediat për të verifikuar situatën në terren, mbërriten përfaqësues të Agjencisë Rajonale të Mjedisit, Policia Kufitare dhe ajo Lezhës, të cilët verifikuan situatën e krijuar. Drejtori i Agjencisë Rajonale të Mjedisit u shpreh se do të bëhet inspektimi anijeve, të cilat kanë kaluar gjatë ditëve të fundit në këtë territor, nëse janë ata edhe shkaktarët të kësaj ndotje. S'pari ju falenderoj për ndjeshmërinë dhe sensibilitetin që dërgoni për ndjekjen e situatave të tilla. Ne sapo u vum në dieni për këtë incident mjedisor, erdhëm më një herë këtu. Ajo që është e rëndësishme dhe vlen theksohet është se tashmë ndotje nuk do të ketë më, ai ka qenë incident i momentit. Etapat në vazhdim kanë të bëjnë me nxjerrjen e shkaktarit të kësaj ndotje dhe për këtë do bëjmë kontakte me që në OD-në Durrës dhe me kapitenerinë e portit. Në varësit e kontaktet kanë bëjnë me anije që kanë kalu gjatë saj periudhe për ditë se nga cila mund të ketë ardhur ndotje. Do rrim kontakt për në vazhdim për situatën dhe përgjigje që do marrë. Ne kemë këtë që po shohim së bashku, pra, po shohim këtë ndotje prezencë hidrokarburësh në një vi rreth 1 kilometër vi bregdetare. Kjo është situata, nuk është se do ketë zgjerim apo ndotje të mëtejshme, për shkaktar do të ndjekim në vim. Si përfaqja, nuk e dim, ne dim via bregdetare rreth 1 kilometër. Ka ndotje, ka prezencë të hidrokarburëve. Ndërkohë shërbimet e stacionit të policisë së Shëngjinit, të komisariatit të Lezhës dhe specialistët e hetimit të krimit ekonomik e financiar në drejtorinë vendore të policisë së Lezhës kanë shkuar më njëherë në adresën e dhënë dhe kanë kryer veprimet e para hetimore për sqarimin e plotë të rrethanave të këtij rasti. Gjatë verifikimeve të kryera dhe pas administrimit të raportit të nisjeve të anijeve në portin e Shëngjinit, nga shërbimet e policisë ka rezultuar se ka dalë në lundrim anija tregtare me kapiten shtetasin Ermir Kosova, 48 vjeç nga Tirana, për të cilin u bë dhe shpallja në kërkim për veprën penale ndotje e ajrit, ujit dhe tokës, pasi dyshohet të ketë hedhur mbetje vajore në detin e Shëngjinit. Gjithashtu janë marrë mostra të ndotjes për ekzaminim të mëtejshëm, si dhe është administruar praktika e daljes së anijes nga porti. Materialet hetimore u referuan në prokurorinë rrethi gjyqësor Lezhë për veprime të mëtejshme.